para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Beatrix Ramosaj po kalon një periudhë mjaft të mirë. Me sa duket, ajo ka zgjedhur që të bëjë një pauzë nga projektet muzikore dhe të kujdeset më shumë për shëndetin e saj. Ajo ka pakohë që shpërngulën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku prej kohësh jetojnë disa pjesëtarë të familjes së saj. Por duket sa ajo po e mban zemrën nga Shqipëria, pasi ka larg një person që po i mungon shumë këtë kohë dhe po flasin pikërisht për nënën e saj. Nëpërmjet një fotoje të një kafeje, ku bën tak dhe Albria dërgjonajnë, ajo ka treguar se i mungon shumë të dyjave. Pak ditë më parë, Beatrix Ramosaj u përfol se kishte një thumbim për Donald veshajn, duke postuar një foto që kishte të bënte me të.